Hello. Doing? See any? Yeah. Ce bani, zini pești, ca bani. Shqiptar, shqiptar. Ce po zini pesh? Bretkosa. Bretkosa, me duar? Po. Si, fut dorën i kap? Ua, po t'ketë në gjarë për ati. Po t'vi dhe gjarë për ati. E kap dhe gjarë për ati. Ua. Nga je, po? Nga Saranda. Nga Saranda. Po si, ka si fut dorën? Nga fut dorën. Ua. Nga Saranda. Ja kape një tashun, nga Saranda, nga Saranda, po. E kape? Oh, ja, që ka kështë. Po i gatuani vetë apo i shisni? Ka vënë derën sa në brenda. Ja, fshat. I nga fshat, nga fshat. Nga borshi. Po.